Në këto momente, unë kisha dashë që të ndalemi tek një historie tjetër ku gjithë shka kemi filluar dhe jemi duke punuar drejt emisionit Unë jam top model me gjysëm finalistat, ku vetëm nesër mbrama prezentohen vajzat e gjysëm finalistet e cilat janë, pastaj javën tjetër janë djemë, por kemi filluar bashkë me ekipet që cilat janë ndarë në ekipe dhe janë duke realizuar, dhe më thonë, sfiden e rallës photoshootingun, ku gjdo javë dhe të ketë fotografë ndryshëm, gjdo javë dhe të ketë edhe designer të ndryshëm. Kësa here e kemi një bashkëpunim shumë të madhë edhe ngushtë, si që e dini edhe ju që sepse Sherri Hill Kosova, tashmë Sherri Hill ka ardhë edhe në Kosovë me përfaqësinë e saj, kurse përfaqësuesi për Kosovën është Jeta Rukiqi, kështu, Sherri Hill Kosova, fotografi Veton Osmani me ekipin, ekipi i Radio Televizionit 21, gjithë shka kanë realizuar dy ditë bashkë me disa prej vajzave dhe djemve, punë të mrekullueshme ku në vazhdimësi çdo javë do të ketë edhe të emisionin i Kafe me Labin një histori pikrisht prej Unë jam top modelit. Kështu që po e shohim atmosferën e punës, photoshootingun, ku është vendosë çka ka realizu, e ku e përmendave që me Sherri Hillin pasaj duke mos haruar, sepse vjen edhe ato gjaketat e upstyle-it. We'll be right back.
Shkus në dëruar jemi këtu në Voli, Ranjë, në Gjilan. Jena këtu me ekipen e unë jam top model. Duke punuar i shohëm atje është Vetoni dhe ekipa e ti. Të shkojmë të shohëm se si po shkojmë puna se... Vetëm po të pengoj pak si po shkojmë puna. Puna shumë mirë, sa kemi fillu i kemi lag pak modelat, po mirë. Me kuaj, jenë të bu njerë mitësorë se... Si mësu me po bashkë të modela desh. Qa du të ketë sa diçka pak ma ndryshe për ideje? Po ma ndryshe, besoj si kamera të po vetë, s'ka nevoj në fund. Jena të bu disa frafi pak ma country, ma shumë duk trupat, ma interesant pak këtë veni shumë i bukur. Ambjendi është e mirë dhe koha besoj që... Koha fenomenal, si me përësit. Okej, okay. Ta shumë se pa shkëm puna. Ta shumë.